praktikisht këtu hetimi duhet shkojë deri larg. Dhe nga ana tjetër, pare që thotë Zoti Gashi, nuk janë aq të zgjuar më. Do të thënë, Erion Velia ka firmosur si për rritjen e çmimit të ujit, ka tekaluar kompetencat e veta, si për inceneratorin e Tiranës. Pra, praktikisht, ne ende s'kemi marrë një përgjigje nga SPAK-u për këtë dy çështje. Do të thënë, ne kemi çuar në SPAK Erion Velin edhe për të marrë një përgjigje lidhje me pastrimin e parave të Ndragetës në Tiranë, ende s'kemi një përgjigje për këtë. Pra, mirë, absolutisht që çdo zyrtar i korruptuar duhet të shkojë në burg, por duhet nisur nga ata të cilët kanë praktikisht e bëjnë dëmin më të madh, duke filluar nga Tirana. Dhe e dyta, ki parasysh edhe një detaj tjetër që ora duhet ta dinë votuesët, ky që po garon për në emër Partisë Socialiste, ka kapacitetin për ta mbaruar mandatin? Sa i mund të arrestohet nesër në mes mandatit? Që ky është informacion që duhet marrë vesh sa më shpejt. Pra dalit SPAK-u dhe thotë që Erion Velia nuk ka shkelur ligjin, që ka tekal, ose që ka shkelur ligjin ka pranuar vetë ai, po ne nuk do ta ndjekim se është i pafajshëm. Ne nuk mendojmë që kjo përbën shkak për ta dënuar penalisht.